Mbi 2 milion shqiptar mbeten pa ujë. 13 bashkive dhe 10 komunave ju është ndërprer furnizimi me ujë të pishëm. Ashtu siç paralajmëroi kompania ÇEZ, mëngjesin e së premtes shkëputi energjinë elektrike për ujësjellsa debitor. Vendimi ka shkaktuar protesta dhe reagime të ashpra. Vetëm 30 minuta nga shkëputja e energjisë në ujësjellsin e Fierit, në stacionin kryesor të pompave vërshuan banor dhe punonjës ujësjellsit, të cilët kanë nxjerrë me forcë punonjësit e ÇEZ. Policia e Fierit ka dalë në mbrojtje të qytetarëve të cilët janë futur në nën stacionin elektrik dhe kanë rilidhur energjinë. Pa asnjë lajmërimi, pa asnjë lajmërim zyrtar që mund të vi, komplet në mënyrë arbitrare ka ndërprer energjinë. Të veri dorë që sot kryeministri i Shqipërisë. Në të kundër do ta bëjmë tym dhe flak thuaj. Ndërkohë policia e Fierit pas një denoncimi të ujësjellësit se ÇEZ ka shkaktuar dëme të rënda në stacionin e pompave gjatë shkëputjes së energjisë, ka shoqëruar në komisariat drejtorin teknik të ÇEZ. 400.000 banorë të Durrësit mbeten pa ujë të pishëm. Pas presioneve të vazhdueshme nga pushteti vendor dhe prefekti Genca Lizoti, energjia i është rikthyer ujësjellësit të Durrësit pas 5 orësh. Me ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve të Durrësit jetë tepër e kujdesshme në veprime për faktin sepse është një nga ndërmarrjet e cila ka qenë dhe është pagusi më i rregullt i faturave të energjisë elektrike. 150.000 banorëve të Elbasanit tashmë kanë mbaruar depozita dhe rezervat me ujë të pishëm. Drejtori i ujësjellësit akuzon kompaninë ÇEZ për ndërhyrje të palishme, pasi çështja është ende në proces gjyqësor. Nuk mund të dali ÇEZ dhe të daj të bëjë një anëshkëdim të njëanshëm dhe të ndërpresi energjinë elektrike pa dalë më parë vendimi i gjykatës. Ujësjellësi i Elbasanit vjon gjyqin me ÇEZ për shumën prej 1 miliard lekësh, vlerë mbledhur nga kamat vonesat. Policia e Vlorës ka dalë në mbrojtje të qytetarëve dhe ndërmarrjes ujësjellësit. Pas denoncimeve të banorëve dhe ujësjellësit se do të ndryjë vet në rast ndërprerje, policia deklaroi marrjen e masave për parandalimin e vetë gjyqësisë. Ujësjellësat e qarkut të Vlorës po furnizohen rregullisht me energji. Në Sarandë energjia elektrike është ndërprerë për 2 orë. Drejtori i ujësjellësit Durim Baja, i kontaktuar nga Vision Plus, akuzoi ÇEZ për ndërhyrje të palishme duke cilësuar absurd vendimin. Ndërkohë ÇEZ ka deklaruar se energjia do t'u lidhet ujësjellësave vetëm pas lyerjes së debisë. Gati gjysma e Shqipërisë mbeti pa ujë të pishëm, ndërsa banorët presin të rikthehen normalitetit. Ata e kanë cilësuar absurdet pa drejtë ndëshkimin ndaj tyre.